Me flak të tillë, zjarr fikset në lushnje apo përballen çdo ditë. Kalimtarët apo banorët njoftojnë për vatra që ndizej njëra pas tjetrës. Ky zjarr ra natën në pyjet e garunjasit në lushnje. Shefi i zjarrfikseve thotë zjarret të tilla nuk janë të rastësishme, sidomos kur temperaturat janë të ulta. Përse ky ishte një zjarr i befasishëm dhe jo fort i këndshëm, si më thënë. Të paktën për këto orare që vendoset zjarri, dhe në këtë vend që vendoset zjarri, dihet që... Mendoni se qëllimshëm? Qëllimshëm jo, por mund të jetë nga papërgjegjshmëria e dikujt që ka qenë në ato momente aty, se bëhet fjalë për në orën 7:40 pa çarek darkës. Pati vetëm dëme në bimësinë e ulët të pyllit, por nëse sipërfaqja do të zgjerohej, djegja e kurorës me pisha do të sillte pasoja të rënda. Afër tij ndodhet fshati i Garunjas me rreth 1000 banor. 50 raste janë shënuar për gjatë 2 muajve të fundit në Lushnjë. Policia ka dërguar në prokurori materialet për 10 persona për ndjekje penale për veprën shkatërrim me dashje të djegjes së pasurive publike.